ku je ti? Rrushe, rrushe, ku... Qyqa dale se plasi zyri keq, u pengova. Të marr çik motra trajsten, se e di ti zanati ka i trajste me veta. Bjere këtu, rrushe, ah, të bëfsha. Ku je be, rrushe, a të vdes unë ty, të vdes unë për ty. Marrsh nga ditët e mia, inshallah. Ti marrësh se do na fusësh në BE, do na bësh me pasaport, zemra. Do më shtohet tregu punës mua. T'ja shoh në një ministrit të jashtëm andej. Qa të shohësh? Filxhanin, se për atë erdha. Ha shejtan, shejtan. Zemra. Se kështu e ka zanatin, ava, të vdesu për ju fierakët e mi. Rrushe. Ska, ta pash filxhanin motra jote herën e parë? T'i gjeta të gjitha? Me porte, me aeroporte, me hekurudha. Vetëm Shelli na u vonua. Po s'është faji i Lushit me zemra. Është faji brimës që është e thellë, sa ta nxjerrë ai Shelli që atje naftën. Tashi A, si ka dal, si ka dal, vdeksha unë o zot. Mashallah, mashallah. E, zemra se unë e di, ti më ndërpret mua, po mos më ndërpri shumë se unë kam lidhje me ata lart edhe më zë koka pastaj. T'i them unë ça kam për të thënë? A? A filloj me Fierin njëherë se e kemi pikë të dobët. Zemra ime, Filxhani thot që Fierit, Antalya Beleku Kimerit i marri të keqen, se do bëhet thot, nga Semani, shiko lume deri këtu në Vjosë, ka për t'u bërë me resorte, me hotele, edhe do plasi një treg pune, o ç'të të thot motra jote, Do hapen kateringje, kështu shërbime që do çojnë te turistët që do vinë. Po do hapen nga këta që lajnë xhamat, lart e poshtë, poshtë e lart. Ça të të them një industri e madhe zhvillimi zemra. Tashi më del dhe një KP mua këtu. KP është komuna Parisit se atje e ndërtuan fierakët edhe do kthehen të gjithë do kthehen në Fier të investojnë të punojnë se do zhvillohet turizmi s'më s'më gënjen filxhani mua zemra ja Shiko e urdho, ja ku e ke dhe këtu rrugën e aeroportit, ma ndan filxhani në mes rruga e aeroportit mua. Po kemi dhe një rrugë tjetër me zemra. Është një rrugë blu. Kam përshtypjen që kjo do jetë rruga BDV, do e mbuloj komplet me Adriatik, me Jon buzë detit të tërve. Mashallah, mashallah. Tashi ta lë çik këtë unë edhe t'i jap motrat porosin ty. Nuskën e fitores! Ta dhash herën e parë, edhe tani me këtë do fitosh. Kam shkrirë plumb gjithë natën, motra. E di si, mo më shiko se jam lyer, po më kanë zënë rrathë të zi sytë. Vere këtu, edhe nesër kur të vesh Tiranë, ti e di si i ke punët, të veç e ta hedhsh atje te Lana, që ta marri lumi rrjedhshëm. Ajo angsha zemra të nuve. Po kam dhe për shpirtin unë, Belinda. Ta ka bërë motra edhe ti te, te Gjanica këtu. Se na e keni bërë më mirë se Lana, me thënë drejtën. U dushu. Tashi, ta shtypi për mandatet se e di ti aty më qanë mua zemra. Ha? O shtatë. O 77, o 78 më dalin mua. Po, 78-a, ha? Filmohet keq që ta kemi si provë, si fakt. 78 u themi ke të mara të vdek me zemra ime. Dhe, dhe e fundit, e fundit, Filxhani më thot, ja, kur të qaj të zytë e pallit e do. Mandati i fundit, Të shoh atje në Bruksel të ngresh flamurin më të bukur në botë! Kaq kisha unë se mos kujton Bela se edhe Belës ja kam bërë filxhanin, edhe Zeqines, maj Zeqine, maj Zeqine, filxhanin ja ku e ke. Kaq zemra ime. Mbase është në dorë të sigurt me ty. Po, Belinda, Belinda Disha, është më e mira e Fierit. edhe si Delind, vetëm pesa do na çojë përpara.